Përshëndetje zonja dhe zotëri, flas drejt për drejt nga studio infomagazines të Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim, shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Muslimanët nga gjithë bota sot po e festojnë Kurban Bajramin edhe në Kosovë, qysh nga mëngjesi i hershëm besimtarët ju drejtuan xhamive për të kryer faljen e Bajramit. Liderët uruan me vizitë në Bashkinë Islame. Falja e besimtarëve musliman në Tiranë është bërë në sheshin kryesor të kryeqytetit shqiptar, mirë po ai që ka rënë sy është mbulimi i monumentit herojit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, fake news apo e vërtet? Kjo ka shkaktuar një debat të madh në mediat online, debatohet edhe sot në Infomagazin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se autoritetet në Prishtinë dhe mund të mos jenë të sigurta për të përmbushur marrëveshjet e arritura në Bruksel. Kjo pasi sipas tij pengohet nga lëvizja vetëvendosje e Albin Kurtit. Në zotëri, sot në studion e Infomagazines për të folur për Kurban Bajramin, por edhe më gjithsesi do jem bashkë me profesorin e Fakultetit të Studimeve Islame, zotin Xhabir Hamiti. Por para kësaj do diskutohet një temë shumë e nxehtë nëpër rrjetet sociale dhe nëpër mediat online, një zhvillim që ka ndodhur sot në Tiranë, i cili nuk është konfirmuar zyrtarisht, por nga ajo çfarë kanë raportuar mediat është parë në plan të parë se si është mbuluar shtatorja e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, herojit kombëtar shqiptar. Fake news ose e vërtet? Kjo ka shkaktuar gjithsesi një debat madh ndërmjet jo vetëm qytetarëve, por edhe publicistëve, gazetarëve dhe mediave online, qoftë në Kosovë ose në Shqipëri. Kjo do ndodh pas pak, zonja e zotëri, në studion e Infomagazines. Më lejoni që në emrin tim dhe në emër të redaksisë e KlanKosovës t'ju uroj gjithë besimtarëve musliman festën e Kurban Bajramit. Dhe mu me Kurban Bajramin nisim edhe edicionin e sotëm, nisim me faljen e tij në xhaminë e madhe në Prishtinë, aty ku adresimet kryesore i pati kryeimami i Bashkisë Islame të Kosovës, Sadri, i cili bëri thirrje drejt institucioneve të Kosovës që të punojnë më shumë për qytetarët. Detajet nga kronika. Xhamia e madhe e Prishtinës sërish është epiqendër. Këtu po zhvillohet manifestimi kryesor i faljes së namazit të Bajramit në nivel vendi. Andaj besimtarët musliman qysh herët në mëngjes e kanë mbushur këtë faltore. Para gjithë këtij xhamati hutben po e mban kryeimami i Bashkisë Islame të Kosovës, Sadri. Mesazhi i tij është thirrje për paqe e harmoni, për të cilat, siç tha, bota ka nevojë më tepër se kur më parë. Sot duhet të flasim anash mos pajtime të armiqësi. Andaj le të përqendrohemi në mes nesh respekti dhe mëshira, dashuria dhe mirëkuptimi. Nuk mungoi as apeli për angazhim më të madh drejt fuqizimit të shtetësisë. Nga këto një bekuar, i ftoj të gjithë përjatarët tanë politikë, si dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, që të punojnë e të kontribuojnë edhe më shumë për ndërtimin dhe fuqizimin e pothuajse të vendit tonë. Urime kanë edhe qytetarët që për shkak të numrit të madh u falën edhe në oborin e xhamisë. Gjithë besimtarëve musliman që uroj festën e Kurban Bajramit. Ja uroj të gjithë vëllezërve një paqe qetësi që të mbretërojnë mes nesh. Kurban Bajrami, përpas që shënon fundin e ritit të Haxhillëkut, simbolik tjetër ka dhe therrjen e kurbanëve si dëshmi sakrifice për Zotin. Gjatë faljes së namazit e Kurban Bajramit në xhaminë e madhe në Gjilan, temë kryesore ishte dashamirësia dhe solidarizimi me njerëzit që kanë nevojë. Imami i kësaj xhamie, Osman, tha se festa e Kurban Bajramit është për të rikujtuar se ndihma është e nevojshme në vazhdimsi e jo vetëm në këtë ditë. Sipas tij, feja islame është një kod moral nga Zoti që synon të ngrisë nivelin e përgjegjësisë njerëzore. E pas ritualeve fetare në këtë xhami u pritën edhe mysafir. I pari që erdhi këtu për të uruar ishte kryetari i Gjilanit, Lutfi Aziri, i cili në këtë festë cilësoi të dy fisht, pasi është edhe një ditë xhuma. Me të ishin edhe deputetja e zgjedhur e Kuvendit të Kosovës, Valentina Bunjaku Rexhepi dhe bordi i drejtorëve komunal. E në Skënderaj pas namazit që u falë në xhaminë kryesore, besimtarët vazhduan që namazin e Kurban Bajramit ta falën në sheshin Adem Jashari
në qendër të komunës. Kjo një herësh ishte edhe hera e parë që falet në këtë qesh namazi ndonjë feste. Në lutjen festive u pa dhe kryetari i kësaj komune, Musliu së bashku me djalin e tij Mërgimin, që është edhe deputet në Kuvendin e Kosovës dhe përveç përfaqësues institucional namazin në sheshe fali dhe Rifat Jashari, derisa në hutbën e Kurban Bajramit, kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame të Skënderajt Xhabir Maksudi tha se kjo festë përçon mesazhin e sakrificës. E në Bashkinë Islame të Kosovës, si që do rendi, u pan liderët politik dhe kleri fetari komuniteteve tjera për të uruar prisit e bikut për Kurban Bajramin. Detajet nga kronika. Vendin e të parit të Bashkisë Islame të Kosovës na imtërnava e zurit dikush tjetër. Kështu i rahisë zëvendësit të tij Reshat Megjitit që t'i pres mysafiret për Kurban Bajram. Mysafiret e parë erdhen nga Oda e Avokatëve të Kosovës. Pas tyre, Ferida Gani nga Partia Demokratike me bashkëpartiak të tij. E nga liderët e partive të mëdha, i pari që erdhi për vizitë urimi për këtë festë ishte Ramush Haradinaj nga AAK. Shfrytëzova rastin edhe kam përnder me urue Kurban Bajramin, Bashkisë Islame, Mulla Reshatit, gjithë kolegëve, gjithë besimtarëve islam, po gjithë shqiptarëve tonë dashur që e festojmë këtë festë, urime me fat. Megjiti pati mysafir për Kurban Bajram edhe nga Kisha Katolike. Vëllezërit tanë shqiptar, Bashkisë Islame për të uruar nga zemra festën e Kurban Bajramit në emër të shkëlqësisë e tij Zot Dot Gjergjit, si dhe në emër të Kishës Katolike në Kosovë. Për t'ja uruar këtë festë, erdhi edhe kryetari i PDK-s, Kadri Veseli me disa nga bashkëpartiakët e tij. Po e filloj këtë urim timin për festën e madhe të Kurban Bajramit me mesazhin e paqes, dashurisë dhe mirëkuptimit mes njerëzve në rend parë brenda kombin ton, po me gjithë kombëj tjerë, me gjitha qytetrimet dhe civilizimet dhe religionet. Ky është edhe ajo çfarë bashkëbiseduam së bashku me udhëheqësit e bashkisë sonë islame, të cilët kanë luajtur një rol jashtëzakonisht pozitiv në gjitha rrethana të cilat ka kaluar populli ynë. Në këtë ditë e cila është e shenjtë, ti përkujtojmë në rend para ata të cilat nuk i kemi në mesin tonë. Kryeministri në detyrë pati urime për qytetarët për këtë festë të muslimanëve. T'ju uroje gjithë besimtarëve muslimanë festën e Bajramit, një festë e cilën na bën gjithë neve bashk, një festë në cilën ne i lutemi Zotit për paqë, për prosperitet, për mirëqenie dhe për sakrificat përbashkëta të cilat ne do gjithë t'i bëjmë. Blau Konjuca, i vetëvendosjes në shoqërinë e deputetes Donika Kadaj Bujupi, i shpreh urimet e Megjitit e qytetarëve të vendit për Bajramin. Festa e Kurban Bajramit na kujton edhe një herë vlerën që ka sakrifica dhe me një porosi shumë të qartë e të vlefshme që në shoqëri të mbretëroj parimi i ndihmës për më nevojtarët, si dhe solidariteti me ta. Vizit në Bik bën edhe nga AKR-ja e Nisma, si dhe lidere përfaqësues tjerë të partive politike në vend. Ndërkohë në Maqedoni, 2 liderë shtetëror shkuan në faljen e namazit në manifestimin qendror në xhamin Mustaf Pasha në Shkup, të pranishëm ishin edhe kryeministri Zoran Zaev dhe kryeparlamentari Talat Xhaferi. Zaev tha se veçoritë e Kurban Bajramit, siç janë solidariteti, familja dhe ndihma e ndërsjellë, e cilat e bëjnë këtë festë të madhe, ndaj sipas tij, kjo ishte një arsye për të shkuar në xhami. Por fokusi kryesor i opinionit publik këtu në vend ka qenë se si është falur namazi i Kurban Bajramit në Tiranë. Gjithçka ka ndodhur në sheshin kryesor, pra para shtatorës Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, herojit ton kombëtar. Në fakt nga pasqyrimi i kolegëve tanë nga Tirana, aty nuk shihet ndonjë telashe që është reflektuar gjithsesi nëpër mediat online kryesisht, por edhe nëpër rrjetet sociale. Mesazhet e prizve fetar të komunitetit musliman atje kanë qenë për paqe, tolerancë dhe dashuri ndërmjet njerëzve. Fillimisht ndjekim kronikën e kolegëve tanë nga Tirana. Besimtarët musliman në mbar vendin kanë festuar ditën e Kurban Bajramit.
Allahu liman hamida. Mira besimtar kryeqytetas kanë mbushur sheshin Skënderbej që prej orës 5:30 të mëngjesit. Pas leximit të Kuranit, besimtarët kanë kryer faljen e namazit. Festa e Kurban Bajramit njihet si simbol i sakrificës dhe triumfit të së mirës mbi të keqen. Ndaj dhe krejrët e komunitetit musliman u lutën për më shumë harmoni dhe paqe. Le ta shfrytëzojmë këtë ditë të begat, duke u gjendur më afër njerëzve në nevojë, duke forcuar lidhjet farefisnore, duke falur dhe mirë kuptuar gabimet e njëri tjetrit, duke respektuar më shumë të moshorit tanë. Islami, që në fillimet e veta nuk ka qenë, kurse si, as nuk shkruhet se mund tjetë apo është armë në duart e dikujt apo disave që e keq përdorin. Rituali i faljes së Kurban Bajramit është kryer edhe nga besimtarë në të gjitha qytetet. Kurban Bajrami personifikon sakrificën e profetit Ibrahim dhe sipas traditës islame, rituali i Kurban Bajramit fillon me falje në xhami, vazhdon me prerjen e kurbanit dhe mbaron me vizitat në të afërm, fëmijë, shok e miq. Por siç paralajmërova dhe më herët, një debat i madh ka shpërthyer sidomos në mediat online dhe në rrjetet sociale. Nëse është mbuluar shtatorja e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, heroit ton kombëtar, pra në sheshin kryesor të Tiranës ose jo gjatë momentit faljes namazit të Bajramit. Në fakt, në fotografi që do i ndjekim për pak qaste më vonë do shohim se si është portretizuar ose se si është pasqyruar, lutem regjia, le të ma sjell në transmetim mbulimi i monumentit të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe kjo ka shkaktuar reagime të mëdha, sidomos në rrjetet sociale, në Facebook, nëse është bërë një gjë e tillë me qëllim ose jo. Nga ky kënd shihet një mbulim i shtatorës së Gjergj Kastriotit Skënderbeut, po ashtu edhe nga ky kënd tjetër. Megjithatë ka patur kënde tjera, të cilat e kanë nxjerr jashta kontekstit, natyrisht këtë lajm që është publikuar gjithandej nëpër mediat shqiptare, pra nëpër mediat qoftë në Kosovë, në Shqipëri ose në Maqedoni. Ky është momenti kur është në përgatitje e sipër, pra para faljes së namazit të Kurban Bajramit. Gjithsesi, pavarësisht nëse është një lajm i vërtet ose jo, nuk ka patur një reagim zyrtar nga Bashkia Islame e Shqipërisë ose nga komuniteti musliman atje. Po ashtu nuk ka patur një reagim zyrtar as nga Bashkia e Tiranës ose nga institucionet shqiptare. Ka patur reagimet publicistëve të ndryshëm, siç ishte rasti i Merobazës ose Enver Obillit, cilët kanë hedhur poshtë mundësinë që të jetë mbuluar një pra përmendorja se shtatorja e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, duke thënë se është një debat gjithsesi që ka rrjedhur pa nevojë. Me nevojë ose pa nevojë, ky debat është duke qarkulluar nëpër gjithë rrjetet sociale. Dhe intenca e këtij emisioni ose e këtij edicioni ose e këtij debati që do organizojmë pak momente më vonë nuk është për të nxitur një urrëtie, por është për të sjellë pak a shumë pasqyrime të ndryshme rreth shtatorës, por rreth drejtës natyrisht religjioze për të falur para ose pas shtatore. Gjithçka është duke ndodhur në rrjetet sociale, andaj një debat të tillë do e sjellim këtu zonja Zotëri në Infomagazin në këtë pjesë të parë, kur do jem bashkë me zotin Osman Musliu, imam nga Drena, si dhe zotin Sadri, Ramabaja, aktivist politik, por njëkohësisht edhe publicist, pas pak në studio në Infomagazinës. Zonja Zotëri, ne po transmetojmë drejt përse drejt edhe në Facebook, edhe në KlanKosova.tv, online gjithandej, dhe komentet dhe pyetjet tuaja konkrete për të ftuarit janë të mirë se ardhura. Me Bajramin do vazhdojmë edhe më tutje për pak qaste, zonja Zotëri, me informacionet të tjera. Në Mekë, në pelegrinazhin e Haxhit, besimtarët e kryen rritjen e goditjes së djallit me gur. Për ritualin 5 ditor në zonën e shenjtë kanë udhëtuar afro 2.3 milion pelegrin nga mbar bota. Kjo është një detyrë e shenjtë ku çdo besimtar musliman i cili mund ta përballojë kostën e udhëtimit duhet ta kryejë të paktën një herë në jetë. Ndërkohë në zhvillime të tjera, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë sot se autoritetet në Prishtinë edhe mund mos jenë të sigurta që të përmbushin marrëveshjet të cilat derivojnë nga dialogu
I Brukselit. Ai këtu ka përmendur si pengesë lëvizjen vetëvendosje të drejtuar nga visari Merje që Vučić ju ka referuar si vetëvendosja e Albin Kurti. Sipas tij, qeveria në Kosovë nuk mund të përmbush marrëveshjet e dialogut për shkak të presionit të lëvizjes së Albin Kurtit. Mëtej Vučić ka përmendur arrestimin e serbit Mitrović, duke pohuar se do të këmbgulin dhe do të tregojë se kush vendos në Kosovë. E deputeti I Kuvendit të Republikës së Kosovës nga Lidha Demokratike e Kosovës, Ramiz Kelmendi, ka deklaruar si liderët politik së bashku me faktorët relevant ligjor dhe kushtetues duhet të takohen dhe të arrihet një marrëveshje obliguese që do të mundësonte kalimin dhe rishikimin e projekt buxhetit në mënyrë që më pas të paguhen veteranët. Këtë kërkesë Kelmendi e bazon siç thot duke ditur se gjendja mund të eskalojë dhe kjo më shumti do të shkonte për shtati armëvizhe rrethanor të Kosovës, si dhe tentimi që ndikimi rus të mundsojë realizimin e planeve të veta. Projekt buxheti I vitit 2017 ka parapar vetëm shumën prej 38 milion eurosh për të mbuluar nevojat e pagesës për veteranët e luftës, shumë kjo e koordinuar ngushtë me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe para përgatitur në gjysmën e dytë të vitit 2016. E zëvendësnim sekretari I Shtetet Bashkuara të Amerikës Hoyt Yane me anë të një letre dërguar ministrit Bleran Stavileci I ka shprehur keqardhje për sulmin ndaj bashkëshortës së tij Vitorës. Ai ka thënë se pret që nga autoritetet kosovare që të hetojnë rastin dhe se shpreson që sa më shpejt të sillen para drejtësisë ata që sulmuan gruan e ministrit Stavileci pas ditën e të hënës. Letrën e ka publikuar Stavileci në profilin e tij në Facebook duke falendëruar shtetin amerikan për përkrahje. Në mbrëm ka ndodhur një aksident në Gjermani ku kanë humbur jetën një çift nga fshati Damanek I komunës Malishevës, bëhet fjalë për burrë e grua që u aksidentuan në 1 vjetorin e martesës së tyre. Zona e zotëri, do shkputemi për spote publicitare për t'ju paralajmëruar edhe një herë se pas pak do jem bashkë me zotin Sadri Ramabaja, por edhe zotin Osman Musliu për diskutuar mbi mbulimin e shtatorës së Skënderbeut në Tiranë dhe faljen e namazit të Kurban Bajramit. Ne do rikthehemi krejt pas pak, po transmetojmë drejt për drejti edhe në Facebook edhe në KlanKosova.tv. Qëndroni edhe më tutje me ne. Rikëthem drejt për drejt në studion e Info Magazinës Zonja dhe Zotri. Flasim sot për mbulimin e shtatorës së Skënderbeut në faljen e Kurban Bajramit në Tiranë me një pikpyetje shumë të madhe duke vendosur pra në dyshim nëse është lajmi I vërtetë ose jo, por gjithsesi një lajm që ka qarkulluar dhe po qarkullohet ende nëpër mediat online dhe nëpër rrjetet sociale dhe po shkakton një debat të madh nëse është dashur ose jo, pavarësisht nëse është konfirmuar. Nuk ka padur një qëndrim të institucioneve relevante siç është komuniteti musliman në Tiranë, por as bashkia ose ndoshta edhe qeveria. Ajo çfarë ka patur është debati pro dhe kontra që ka shkuar më tutje edhe në një debat shumë më të ashpër nëpër rrjetet sociale. Ne do të tentojmë ta sjellim këtë debat këtu në studion e Info Magazinës Zonja dhe Zotri, vetëm për të parë pozicionet, po e quaj kështu, të palëve. Në studion e Info Magazinës jam me Mulla Osman Musliun, I cili është nga kraji Midjat dhe në studion e Info Magazinës ka me një plis. Nuk e di, ky është po besoj një qëndrim I tij I shpalosur enkas për këtë debat. Zoti Musliu, mirë se erdhën në studion e Info Magazinës. Mirë se gjetëm, pikëpari ura ju e festën e Bajramit edhe gjithë besimtarëve të besimit islam kudo që janë. Ky plisi ç'ne? Po, kushtrim nuk është rasti të unë plisin ball, për arsye se jem rrit me plisin me tirë që me shallë me shok. Dhe në vitin 1984, prindrit e mi, nona ka qenë me vesh kombëtare edhe njerë, ka se baba jem ka qenë kapitalist herët. I ka posë 2 gra. Dhe me thonë edhe nona edhe njerë, ka jem dëmonë dhe në 84 ka qenë në vesh kombëtare, edhe baba deri sa ka vdek, deri sa s'ka mujt me I bartë. Mo, ka qenë me tirë, me ples, me shallë, me shok. Pra kjo është traditë e ka hershme në familjes. Po, kjo është qëndrim edhe për debatin që ndodh. Po, mirë, po unë e du plisin, se është e ka edhe ngjyrën shumë të lezetshme edhe formën e ka shumë. A shkon hoxha me plis? Hoxha shkon edhe me plis edhe me gjitha tesha tjera se kur gjithë njerëzit tjerë. Faleminderit shumë. Do vazhdojmë më tutje për debatuar. Në studion e Info Magazinës jam bashkë edhe me zotin Sadri Ramabaja, profesor universitar ligjerues I shkencave politike. Zoti Ramabaja, mirë se erdhën në studion e Info Magazinës. Mirë se gjej, falenderit për ftesën. Po besoj keni qenë në përcjellje sipër të një debati që ka ndodhur edhe as një shpjegim, nëse nuk ka patur një qëndrim zyrtar, paktën ende janë 2 të vërteta që po qarkullojnë, gjithsesi ju e keni parë, por ju edhe herën e kaluar e keni komentuar një gjë të tillë.
Ajo që ndodhi sot, në fakt unë e prisja që do të ndodhte, dhe këtu në këtë studio e kam pas paralajmëruar, sepse unë tashma kam krijuar bindjen e plot, duke njohur edhe në esencë bazamentin ideologjik të islamit politik, se kjo që ka ndodhur sot është produkti islamit politik. Natyrisht një provokim paksa më i fshehur, si thush, sepse mbulesa nuk ishte me burg, po gjithsesi e mbuluar, e fshehur nga syri i... Vetëm nga regjia, nëse kemi mundësi të ndjekim në transmetim edhe njerë zonja zotri, po diskutojmë për mundësim nëse është mbuluar ose jo, shtatorja e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, herojt kombëtar shqiptar dhe qarkullimi i informacioneve është i ndryshëm, të vërtetat po shpalosën të ndryshme, nuk dihet nëse është bën një gjë tillë, gjithsesi aty shihen video, po e quaj kështu ekrane të mëdha, për cilat është thënë se në fakt janë vendosur për ta mbuluar para faljes se Kurban Bayrami. Megjithatë ende nuk dihet nëse është bërë për një veprim të tillë me intencë pilot ose jo. 7 burime të ndryshme, madje edhe të njerëzve që kanë qenë në shesh aty. Shtatorja Skënderbeut nuk ka pas mundësi të shihet nga besimtarët islam që kanë falur sot Bajramin aty. Për shkak të panos që është që të dy anët. Natyrisht nëse hyp në hotelin 15 katësh, sigurisht që e ke parë. Pra tendenca ka qenë shumë e qartë, bazuar në teoritë e islamit, për cilat nëse do në mund të na flas hoxha, që janë pjesë e interpretimit dogmatik të islamit edhe në ditën moderne sot, në shoqërinë shumë po pse bëhet Shqipëri faktën nuk ka pasur paralajmërime të tilla për një radikalizim ose një qëndrim më të ashpër nga një bashkësi islame e cila koketon me islamin politik. Shqipëri nuk është që është raportuar shpesh për gjërat për të cilat është raportuar në Kosovë ose në Maqedoni ose në vende të tjera. Në vitin e kaluar është falur Bajrami, edhe këtë vit është falur Bajrami, atje nuk i ka penguar shtatorja kush e di sa. Por u bë temë pas avancimit në temë qendrore gati thujse në Maqedoni dhe në Kosovë. Sigurisht që udhëheqësit e islamit politik prekin aty ku dhenë më shumti. Dhe kësaj radhe goditën aty ku ndërgjegja nacionale është prekur më shumë. Unë ndjet i fyr? Unë ndjeva jashtëzakonisht i fyr, por jo i befasuar, sepse unë kam paralajmëruar që islami politik tashmë është hedhur në ofenziv. Dhe ky është vetëm njëri veprim. Veprimet pasuese do të jenë edhe më të dhimbshme në rast se shteti laik, që garantohet me kushtetutë edhe në kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës, nuk hidhet në veprim dhe nuk i disiplinon dy bashkësitë tona islame, cilat de facto kontrollohen njëra prej Erdoganit dhe tjetra prej Gülenit. Pse t'ju pengoj, zoti Ramabaja, falja e Kurban Bajramit atje? Pse t'ju pengoj? Shikoni, për hir të opinionit. Për hir të opinionit duhet të jemi shumë të qartë. Islami politik hapin e parë që ka bërë kudo, ka qenë pushtimi i ambienteve publike. Zotrimi i tyre, imponimi i rregullave të islamit politik, dhe natyrisht me kalimin e kohës, vënje në kontroll të gjitha asaj që quhet publike. Mos harrojmë, sheshi Skënderbeu në Tiranë është epiqendra e publikës së kombit shqiptar. Dhe nuk është e rastishme që është goditur epiqendra e publikës kombit shqiptar. Keni ju diçka personale me këtë? Jo, absolut. Që ta hapim debatin. Personale nuk ka, po çështja është sepse nëse ecet tutje dhe shteti laik nuk reagon, mund të na përsëritën skenat e Tunizisë, ku intelektualet më të mirë ndoshta do të detyrohen një ditë që të alshojnë këtë vend nga fashizmi islam. Braktisin. Mulla Osman, a unë diti fyër ju e keni parë, tani e patë edhe në atë që fare shpalosa më herët, në nga jo që farë qarkullon, si lajmë ose jo, në të vërtet, po flitet për mbulimin e mundshëm të shtatorës së Skënderbeut. Ndëgjuam zotin Ramabaja në qëndrimin e tij. Si e shihni ju gjithë këtë zhvillim? Unë mendoj kushtrim që çdo intelektual është mirë kur të çastet një problemi me çast në aspektin e inteligjencës dhe të njohurive që i ka fetare, por nëse njerëzore, por nëse nuk i ka edhe ato, është mirë që çastet problemin në aspektin fetar. Është Kurban Bajrami,
shamu kur flitet për Kurban Bajramin është mirë me lexua dhe me di se kush është Kurban Bajrami, çfarë roli ka Kurban Bajramin. Zanafilla e Kurbanit nuk është feja islame, te Muhamedi alayhis salam, se te feja islame po. Po zanafilla e Kurbanit qarkullon çak prej Ibrahimit alayhis salam, edhe prej Ademit alayhis salam. Ademi alayhis salam kur djemtë e tij detyroi me prej Kurban për shkak të ngjarjes mes tyre. Po me gjithë respektin Hoxh, për këtë do flasim në pjesën e dytë, gjithsesi. Po të flasim për këtë zhvillim, sotëm shtatorën e Skënderbeut, faljen e namazit atje, mbulimin e mundshëm. Para të thash është njëri me pas një uri, për shembull, kur është ibadeti ceremonia e namazit ose riti i faljes namazit, ka regula, ka kushte profesor që duhet me zbatu njeri për me hyrë besim. Po me ditë nuk thu me tendencë, ti po thu se ti e ka flet për tendencë se nuk ke një uri. Se po të kishe një uri nuk ishe fullshtunë me ndaj. Të kryve. Gjysimi ytë është s'ke teori, ti thush një profesorit shkenca o politike është ma shumë se... Bashkë profesor po më pëlqen. Edhe shkenca politike, sociale, bashkë profesor janë kushtet e namazit. O gjollar du ta keni parasysh. Jusit e shkencave sociale. Profesor. Kushtet e namazit janë. E para është trupi, tesha dhe vendi do t'jenë pastër. Për me hyrë namaz, është kusht me pas trupin e pastër, teshat edhe vendin ku falet njeri me kuj pastër. Nëse s'ke pas tendencë, është doshtë me thonë këtë kontekst kështu. E dyta, me u drejtu prej kibles. E treta, nëse ka ndë një penges, sa të jenë parimet fes, nuk janë të mijat, ato i ka para po islami, jo Mulla Osmani edhe Bashkia Islami, ase Tiranës, ase Prishtinës. Ato janë regullat, nëse ka ndë një objekt, që para islamit ka shërby si idhull, që njerëzit ju kanë falë ati, edhe lejuhet mbulimi tina me njanimin nëse ka mundësi me hjek. Nëse ka mundësi, unë pëtham përite fetare regullat e islamit për namazit. Për hoqën kemi pyetje, nuk ju pengon, që mund nëse do ishte mbuluar. Nëse është ty duhet me hjek, me njanu, nëse të pengon, se si mbas regullat të pengon. Nëse s'ka mundësi me hjek të mbuluhet. Unë mendoj që qytetarët e Tiranës, besimtarët e Tiranës, muslimanët e Tiranës, ka pas ato shumë muslimanët mirë, shumë shqiptarët mirë, ma mërët mene ma të mirë se unë edhe ti profesore. Ata njerës... Ti mund të atësh për vete, jo për mund. Edhe për ty të atëm se të këmë digju disa deklarata tua, i flet, gjithë flet me tendenca. I thu islami fashist. Jo për islamin. Jo për islamin. A ke digju në herën historinë islamet që islami mund të fashizm. Lutem, përgjigjo pyetjes, nëse ka... Kjo, simbas me nuk ma merr mendja që Bashkia Islame e Tiranës edhe muslimanët e Tiranës, Shqipërisë, këtë punë e kanë bërë për me mbulu Skënderbeun, se nuk i pengon. Po, është e vërtetë, më dy panet për arsye se është kibla sa njëna profesor. Edhe e kanë vendosë në vende, nëse kanë pasat tendencë, nështë edhe kanë të drejtë. Se s'po du me pas bustin as babës temë për para, as fotografisë time, atë janë regullat fesë. Edhe tash, regullat e fesë janë regullat e fesë që ata dojnë me respektu. Mirë, po, Hoxha, mundet sheriatit bëhet me një shtetë që ka regullim ligjor, laik? Nuk ka sheriat, po kjo e banë sheriat, se këta ngo. është problemi, profesori... Po e kemi herojnë komtar aty në balë. Kushtrim. E kemi herojnë komtar në balë. Unë e bëndoj se këto është një tendencë, çdo fesë e muslimanëve. Jo, nuk është tendencë, po e debatojmë. Ka tendencë me e bo me gjak. Me ne bo me gjak festen, edhe Ramazanin, edhe Kurbanin, edhe Fitrin. Se këta njerës, do shqiptara mdhej që paracitën kujdestarë shqiptarizmes, e akuzojnë islamin edhe muslimanë së kur ne s'jemi shqiptarë. Së kur nas kemi bo kur gjo për këtë ven. Së kur i merë prizreni s'ka qenë musliman. Mos t'i futemi asaj që mos t'i futemi. Unë e di që sakrificën për kombin ma kam su islami. Kurbani, profesor. Farmen shki unë nuk e di, unë me të thëta mu ma kam su islamin, nëse ti e velia edhe parashikon jetën time edhe dyturin time, atëherë po me mirë që shqiptarët e kanë një po ta bëjmë me ditë që islami ka asimiluar me vjetra kombe. Jo islami edhe asimilimi, po s'fale për që është e kryesore. Ju falen edhe në balë e keni figurën e Adem Jashalit, shembull. E heshni fotografi? Nuk e kam balë, po që kërstrim. Fotografia, skulptura, piktura, objekti cili të shtynë ty me mëndu që je ka i falesh atina, si mbas ljame duhet më menjanu. Pse? Se njerëzit nuk i luten pikturës. Njerëzit nuk i luten skulpturës. Unë e arsytoj, për mësi mbas me jam i bindu që s'ka kur gjithë keqe që to. E keqe e kësaj është, që disa kujdestarë shqiptarizmes në thojza, kanë qef me pa këtanë. Profesori, po të ishte laik edhe që e mbron shtetin laik të Kosovës, sekular të Kosovës, kje dhe ku me reagua dhe në vena tjera, s'po tani zonin kur, profesor.
Kuvendi Kosovës, bindu që s'kam kur se mizi s'kam me prit edhe mediat edhe ti me kap këto për bishti, me thon hoxha është kundër Nën Terezës. Në ballë ka ke po në krejt në shkrimet i kanë bë kamerat në fotografitë Nën Terezë. Unë am pengon me kut tregoj se mos më morë me tregu. Krejt foto asnjë musliman nuk u çu me thon hiç në fotografi për atuj. Se s'na pengon neve. Ty të pengon gjithçka që është islame. Se jeni tu kujdestar. Jo. Pse reagove? Çka ka të keq? Mos manipulo me qytetarët. Jo, s'po manipuloj. Sepse është problem, po duhet tregu ty. Edhe shokëve tu nuk jeni kujdestar shqiptarizëm. Për shqiptarizëm keni bërë edhe na, jo veç ju. Mirë, edhe ideologjia jote nuk ta don islamin. E drejtë jote me ko ateist, e drejtë jote me ko çka dush. A jam ateist se di. Shumë problem. Ja sa di valla. Ti e ditë për mua për ty se di. Përgjithsisht, një pjesë juve që de facto nuk e dini sa jeni shqiptare, sa jeni islamist. Mu po pse shqiptarizëm ti? Ty, jo, plisin derisa e ke këtu për jo, plisi për mua tash e jeki se so kuçu. Unë kam një pjesë që ka. Se ki plisi ka, se kam atë gojë. Jo, ke ardhur me plisë. Unë po marr me plisë edhe jam krenar se kam plisi. Por e kam një plisë më të madh që natyrisht se plisi mu më detyron që të respektoj dy fish më shumë. Ja, unë e jeki, pra mos e respektoj ta jeki çfarë si ti. Jo, ndash hiç po ti e di që e ke në zemër. E para, e dyta. Edhe shumë xhollor, edhe shumë simpatike. Unë jam shumë i bindur që me që përmende Ymer Prizrenin, po ta kishi idol Ymer Prizrenin dhe një pjesë të madhe të hoxhallarëve patriot me fillt, nuk do të na akuzoni një pjesë profesorëve që thotë që de facto jemi mbështet për muri nga ky islam fashist dhe po reagojmë për hir të perspektivës fëmijëve dhe tu edhe të mit. E eskalojmë këtë debatin, profesor. Eskalojmë debatin tani. Ne po flasim për hapësirë publike, ne po flasim për një zhvillim. Po, është një shtet që në kushtetutë ka garantuar. Për gjë pse s'ka për Nën Terezën kur gjë. Unë e respektoj si figurën e unë e respektoj. Po pse s'reagova? Është 8 lekë. Nën Tereza s'ka, është mos më thuj hoç se respekton Skënderbeun. Jo, unë e respektoj Skënderbeun, edhe Nën Terezën, edhe çdo figurë kombëtare. Por unë nuk më duru ty edhe tipat si ti. Se kujdesteran për shqiptarizëm. Edhe kur është figurë islame, kur është figurë islame, kush do duhet të reagonte? Kur është figurë islame, shefshet Krasniqin tjera tema kena, për shembull, të flasëm me kur është figurë islame, ju hiç nuk reagoni. Ju jeni edhe Ismail Kadares, edhe profesor. Edhe Ismail Kadares është shkrimtar shumë i madh, por nësaj, është shumë i madh si shkrimtar, por si njeriu shumë i dobët për mua. Për arsye se ai nëse mbaf Vargandari këtij me katolik personalitetin e Kadares. Nëse ai mbaf tes mua po më konvertu në katolik, unë nuk e pranoj mendimin e tij. Ai ka qenë pikpamje e tij e fillimit. Ani pikpamje e tij. Po ti mos ma bë të madh ato. Shkrimtari i madh si njeri dopt. Po kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. Kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. Asnjëherë. Kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. Po sheshpe e falën edhe kanë bënë pano, kanë thënë ato nuk e di qëllimin, po tham, me e di qëllimin e tham. Por jam i bindur se shqiptarëve të Tiranës nuk ju ka pengu kjo figura ose busti i Skënderbeut. Po hidhet poshtë edhe lajmi, po thuhet që është fake news, gjithsesi debati po vazhdon. Edhe një lajm i rrem. Po shihet. Ju mendoni se nuk është lajm i rrem. Po shihet. Edhe kryetari i Bashkisë Islame përpjekja për me relativizuar këtë është thjesht përpjekje për me bashkëkulltuar me islamin politik, me qenë tolerant deri në shkallën kur de facto ai dominon çdo kund. Dhe kjo më habit shumë se nesër stadion flisin e bardhë. Kush ta lobizon? Profesor, ju keni punuar. Ju keni punuar në publicistik dhe është me rëndësi lajmet vërtetohet. Po, e vërtet është. Është me rëndësi lajmet vërtetohet, ju keni qenë pjesë edhe e gazetave të përditshme, është me rëndësi të vërtetohet, nuk ka një reagim të paktën zyrtar. Unë kam pritur që do të ketë një reagim zyrtar sepse i takon shtetit bashkësisë, mas pari Bashkisë Tiranës që ka dhënë leje. Pastaj kam pritur nga kryetari vetë shësht vetin. Kujna me lyp për shësht Prishtinës. Jo, institucione. Jo, institucione, po ajo është i publit ai. E lyp lejen sulman dalë. Dakor, jam nëse proteston si fashizëm islam s'merr leje. Po tyre, a fjala fashizëm është shumë ndyt, shumë ndyt sipas me mendoj, që ki plotësisht s'ke të drejtë. Islami në asnjëherë historinë e njerëzimit. Unë hoxh mësoj prej profesorëve perëndimor, jo prej teje. Kjo është çështja. Ti mëson që shkit çfarë më mësu. Edhe historia e islamit mirë është që 33 tona që duan të jenë iluminist, që duan kombin, mësimet i marrin prej perëndimit dhe jo prej atij të cilët e respektojnë festën islame. Dakor, kush nuk po respekton. Një rast, po duhet ta thosh ju respektojnë. Një heroj që na duhet me lup për vani për to. Adam Jasharin. Po. Djali kur e ka pas të burgosim të shkit. Jo, ashtë, sërb. Unë i tham shkia të një shkit dhe kriminal, nuk i tham sërbëve. Mirë, se jemi komunikim publik. Sa për djelin të ande, termi ski është për shqiptarët ortodoks. Jo, është për shqiptarët ortodoks. Do thët njeri poshtë dhe njeri krimëv. Unë nuk thash për sërbet, po fjalla shka dhe thët njeri poshtë dhe njeri krimëv.
Edhe para ata kanë drejtë tonë. Më thonë shqimet që kanë pushim, a serbët janë serbë. Okej. Në rregull. Ti e kupton ashtu, është çështje tjetër. Edhe ashtu e them. Por është problemi, Adem Jashari kur e kanë zot djalin në rap. U nis luli me ardh e shkite kanë shlu serbët, tash për atë kushtrimit po e tham. Je nis me pru edhe me zot peng si mburoj me hyn shtëpit Adem Jasharit. Me e kindapu, me luftu, me vra Ademin ose me familjen e tij. Komunikim që unë kam një informatë shumë thjesht për ta thamë. Baba Shaban edhe Ademi kanë vendos, Ademi ka vendos, ka thot, kam me vra lullin e nuk pranaj. Këtë njëri e ka eduku sakrifice akrobanit, që u eduku... Mos e manipuloni kështu figurën e dytë pas Skënderbeu. Tim nëse dënë me ku kujdestori shqiptarisë, mu mos më shqit shqiptari. Mos e manipuloni Adem Jasharin figurën e dytë pas Skënderbeu. Jo, duhet them që s'po i din. Baba më tha, Rahmet Shpirti pas, tha, çka më bre birë që ke multietnik? Thash, baba është brasfedin. Po le këtë gjuhë tokës ti. Mos e pëzuj manipulant, se s'jam kur njët manipulant. Figurën e Adem Jasharit me vendosë kontestin te kryq çka po du me thonë për sa. Te kryq. Nëse mos ma nal bisedën dysh, nëse ki tro edukat. Edhe Adem Jashari u pregadit me evra djalin e vet për një qëllim. Mos me losh kit me Imrana. Ky njeri, ky merë Prizren, ky Shaban Pollush, ky Azembejt, ky Hasan Prishtin, krejt që ta njerëz janë njerëz xhamis profesor. Nuk janë pjesë e ndjerë partistonë. Krejt që ta njerëz janë që i kam mësu xhamia, i kam mësu sheshi, i kam mësu namozi me dash venin. Nuk është e vërtetë që Islami na bën neve antishqiptar. Mirë, po merr Prizreni sa për djeni tënde ka ndodhur, shembull, nëse është e vërtetë, pse duhet mbulohet? Bash më plotsu dëshirën gjithë të profesorit në knosin e flasin pak tallën në flasin se ka knosin me këtë farpune. Shiko, kjo është gjuhë e talljes me gjithë një këmbë. Dhe denigrim total inteligjencës kombit. Se leja në shesh ka qenë gabimi bashkisë Tiranës dhe do duhet i kërkon të falje jo vetëm qytetarëve Tiranës, por krejt kombit. Këta do duhet ta kuptoni një herë për gjithmonë, se me Perëndin mund të komunikojnë në objektet e Islamit, në xhami, tjere. Po jo në sheshet publike ku janë publike. Profesor, po dihet që ki ideologji marksiste slave. Ti mu ma imponon, ti ma imponon po lutje në zotë. Është pjesë e ignorancës. Ti ignorancë, nëse do me fyrën, di me të fyë alo maran. Unë jam shumë tolerant, mos opsuj, se qase ideologi e ki, për arsye se unë zotin e lutje edhe në mara, edhe në Lival, edhe në Maj, edhe në Shesh, ku duhet lutje. Ti shumë matë senat drejtë në lutje. Në fakt unë kam a je për sistemi demokratik, pluralizëm, a je për pluralizëm. Jo, kjo ma shumë më ofendimet mo. Jo, ofendimet s'ka ofendimet. Edhe nuk e kam frikën, të ofendoj sot të më ofendoj. Suna i s'kemi arë për beteja. Nuk kemi arë për me shpjegu qartë qytetartë. Jeni duke mbrojtur marksizmin? Absolut. S'kam lidhje me atë punë, teorinë marksiste natyrisht e përpiqen ta njoh, ta kuptoj mirë, edhe për një arsye të thjeshtë, sepse konsideroj se kapitali është një prej studimeve më të mira që është bërë shoqërisë kapitaliste. Por, në esencë, që gjithë ata që janë liberal, pranojnë rregullat e shtetit liberal, sistemin plural, e tjere, s'kan të bëjnë me komunizëm. Komunistët janë absolut jo, ju si pranoni të tjertë, ajetet tërat Kuranit i fyën të tjertë. Qështë po thu si pranoni islamit tjertë? Ta shumë s'ka marrë këtu me Kuran më të kalë ku shkru. Që ku shkru? Në Kuran shkru në si pranët tjertë? A di që një prej kushteve të islamit është me i pranu të tjerët? Librat e Zotit, të vrati zëburin të dhe publikut se ata si kanë ledzu si. Po Islami e pranon krishtenizmin, e pranon ebraizmin, i pranon edhe ateistit. Veç je punë që të prehën, si të pabes. Kaluam, u futëm shumë thellë. Hoxh, po vlasim për zhvillimin... E kryua për bukit, mune mendoj s'ka tendencë keqe kur gjoktu. Po s'ka ndodhur kjo më herët. Po se s'ka ndodhur, ka ndodhur se jetë, elhamdulillah që ka ndodhur. Nëse do të ndodhte nesër në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, do të mbulohej kështu Skënderbeu. Po nëse parashojnë rregullat e namazit duhet më mbulu profesor. A duhet më mbulu? Nëse parashojnë rregullat e namazit duhet më mbulu. Unë di që parashojnë. Unë i lutem Zotit, unë di që rregullat e namazit e parashojnë diçka tjetër. Po rregullat e namazit nuk e parashojnë shesh me dal më fal. Ja, parashojnë. Ç'është bëjnë këto buçës? Rregullat e namazit janë shesh. Po në mal, në livad, në avion, në kërë, ku do që gitet në folë. Mirë, po jo t'i fyësh të tjerët, sepse shqiptarët nuk janë vetëm
selafie hanefi. Nuk ma mërë mërë asë një shqiptar i besimit jo islam që asë një shqiptar i besimit jo islam. Nuk besoj që u fy sot. Jenë fy, disa njerëz me ideologjit mrapshta që i kanë edhe halo po munoj me na në ljollos këtë kom edhe me na përësit fin islamet se janë të shqiptar. Së mund është me mbrojt për mes islamet. Ti po mundosh me mbrojt në përës të e shoh islamin. Mirë, po çfarë thoni profesorit që është fyer? Çfarë i thoni këtyre njerëzve që thonë se janë fyer, është turp? Në zonë sa tina Klan Kosova. Në zonë sa të profesorit Sadri, e të profesorëve tjerë, e njerëz që na kanë mësuar neve. Qore, unë kam profesor doktor që ka kryu historinë, Shama Pëlluza në magistraturë ka qenë tradhtor i kombit shqiptar. Në doktoraturë bu heroj i kombit shqiptar. Na kena kësi profesor, asë ky te kalimi islamit tradicional. Na kanë mësua mos i krahaso profesor e librezave të lidhjes komuniste me brezin që i ka dhënë. Ti nuk e pas librezën në xhep na ashta po në kry po jetën në zemër që i smollë. Edhe kam qenë për ndjekur edhe i burgosur për tyre. E të lutem merrim mbrapsht edhe familjar tem kam për ndjekur. Fyrjet e kësaj natyre dhe disa hoxhallarëve që na akuzojnë për komunist në një pjesë më nacionalist që jemi... Familjar të amin kam sukur të Ramabaja me në minutën e fundit të këti debati cili shkoj më shpejt se sa që u planifikohet, cila është thirrja juaj për këtë zhvillim? Unë ftoj organet e shtetit laik, nëse kushtetuta është një shteti laik, ata duhet veprojnë. Ftoj Bashkësinë Islame të kërkoj falje për këtë fyrje që ka bë kombit dhe të marrë masa që në ngjarjet e ngjashme herat tjera të spostohen të xhamia e madhe që po ndërtohet në Tiranë. Dhe mos të uzurpojnë sheshet kryesorit të Tiranës dhe të Prishtinës nesër e Dardanës time më herët e tjerë. Natyrisht që do duhej që të kemi tolerancë mes vetes sepse jemi një kom që kemi po flas për vitin 2018 që është i Skënderbeut, mos harrojmë. Viti 2018 është kjo është edhe më e keqja. Në prag të vitit që gjithë e njohim si viti i Skënderbeut, fyhet figura më e madhe e kombit. Dhe natyrisht ky vjen me plisë bardhë dhe nuk distancohet. A distancoheni? Jo, si më distancohet për veprimit jo 100.000 besimtarëve shqiptar aty që ka shqiptar më të mirë se unë e mbyllim. Plisë bardhë e kanë vuar edhe kryqin e Klerit. Kushtrim, unë më thoj 99% shqiptar ka më shqiptar se unë aty në Tiranë. S'guxoj me u distancu për atij veprimi se s'kam njohuri se cili është qëllimi. Mirë, ata se kanë bën 100.000 vete, kanë bën dikush ose komuniteti ose dikush po po edhe komunitetin, nëse organizatorët duket se janë prapa krejt kësaj skeme politike. Unë mendoj kështu që aja nuk ka pas kur fat tendencë. Po thirrja juaj për ta përmbyllur këtë debat. Thirrja më është në këtë mënyrë se ne duhet të kemi kujdes, mos të hapim këtë temë dhe këtë debat është pa nevojshme. Mirë, po kjo është duke ndodhur, Kushtrim, kemi as temë për me fol për këtë vend. Më të rëndësishme, se sa këto tema që po hapën për çdo ditë. Unë po mendoj që po kujdestarohet. Këto po imponohen. Po kujdestarohet se herë ka diçka islame fest me na bëj festën me xhak. S'moni më profesor, të lutem se. Është çështje jutë është një kombi të. Mos një kështu se po na lëndoni se nuk mundi me unal, se ne jemi jo juve ju ndal vetë shteti, se mund t'ju ndalë. Nëse ti je për pluralizëm dhe demokraci, kjo është shumë demokratike, profesor. Nëse tash po duhet edhe me të fy, nëse ditë çka është demokracia, kjo është shumë demokratike. Jo, unë shumë demokratike. Unë që kam me dhjetra studime për demokraci, kam vetë me ardhmë më mësu ti demokraci. Shkrati e kujtari Amerikës, shtepin e barë, mbët iftari dhe shtepia barë, asë njerë nuk të të fy për shkak të iftarit. Ty të ka mojt iftarin shesh, ka thonë fy shesh. Natyrisht se në oborin e shtepis barë, shqiptarët shuan për komunikimin, tolerancën, dhe mirë kuptimin, edhe kur i kanë mendime ndryshe. Po, nëse o sukses, atër sukses i shqiptarët besimit islam, pra, se ne jemi shumica. Mirë, na po tolerojmë, jo ateistat. Po thëmë është i të gjithve. Dhe në këtë debat, edhe kur i keni padur mendimet ndryshme, mund t'ja shtrini dorën njëri tjetër? Nëse gjatë tjetër, për shkak të pjesës që ka të ndritshme në luftë, po edhe respektit madh për kombin që ka, fatkeqësia është se ky është i manipuluar totalisht. Fatkeqësia alo rus. Qajo fatkeqësia. Jo, e shtrim dorën tash. Fatkeqësia të shtrim dorën. Më thon ty që je turk. Unë s'jam turk, jam shqiptar i besimit islam. Se kur distancohesh prej profesorit se ai thusi rus, kjo fyrje. Jo, kjo është te kalim po besoj. I secilës formë, po. Unë jam rus tjetër. Zoti Ramabaja, faleminderit shumë që ishit me mua krahas këtij debati me pak më shumë pasion edhe me më shumë zhurmë.
formë, po e quaj kështu. E kam intervistuar më herët edhe profesorin e Fakultetit Studimeve Islame dhe Xhabir Hamiti për Kurban Bayramin, por edhe për gjitha këto zhvillime, në fakt pa e ditur, pa patur edhe një herë po e quaj kështu informata ose informata të rreshme quaj për një zhvillim të tillë në Tiranë. Propozoj të shkojmë me intervistën për ta përmbyllur edicionin e sotëm të Infomagazinës. Faleminderit. Për Kurban Bayramin dhe tema tjera që kanë të bëjnë me aktualitetin ditor këtu në Kosovë, sot do flasim më gjerësisht me profesorin Xhabir Hamiti, profesor në Fakultetin e Studimeve Islame. Zoti Hamiti, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. Leoni, fillimisht ju uroj juve Kurban Bayramin. Faleminderit për urimin, edhe unë njëkohësisht shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarët e besimit musliman, kudo që janë këto dhe në diasporë, që ju uroj për këtë festë të madhe të tyre, të cilët sigurisht se në familjet e tyre kanë bërë përgatitjet e duhura për të pasur një ngrohtësi ma enkas ose me të veçantë se sa në ditë të tjera. Profesor, cila është simbolika e Kurban Bayramit? Shqiqoni, Kurban Bayrami është një festë e cila ndryshe quhet edhe festa e sakrificës, e cila simbolizon një veprim të cilin i dërguar i Zotit Ibrahimi, i cili është i njohur në të gjitha librat hyjnore në fakt, edhe tek hebrejët edhe tek krishterët, dëshironte që të sakrifikonte birin e tij. Kjo është e njohur në literaturën fetare. Po edhe Islami, po them edhe një herë, edhe të besimet e tjera. Dhe në atë moment Zoti i dërgon një kurban në mënyrë që nga ai moment të merret si shembull që të mos flijohet njeriu, po të flijohet diçka tjetër për hir të Zotit. Dhe nga ai moment deri më sot vazhdon një traditë e tillë e cila normalisht se ka pasur ndryshime dhe ka ndryshime gjatë formave dhe mënyrave se si praktikohet dhe si realizohet. Pra është një simbolik e cila nuk e ka qëllimin e derdhjes së gjakut siç mendohet dikush, do të me thirr kurban ose me prej kurban. Qëllimi ajo është një prej veprimeve të cilat i bajnë besimtarët, po i bajnë edhe të tjerët, sepse sakrifica si traditë është e njohur historikisht të gjithë popujt të gjitha civilizimet, nuk është vetëm se tek muslimanët, por në fakt esenca është që përmes kurbanit të sakrifikohet e keqja, të afrohemi te Zoti. Afrimi te Zoti nën kupton që njeriu të jetë njeriu me kuptimin e plot fjalës gjatë gjithë punëve, gjatë gjithë veprimeve të tija të jetës. Është mesazhi ose synimi që çohet në solidaritet ndërmjet njerëzve, në afrim ndërmjet familjes. Fjala kurban, do të thotë kurban rrjedh nga fjala arabe që ka kuptimin e afërsisë me Zotin. Ndryshe Kurban Bayrami në popujt tjerë një jetë si festa e haxhit, në disa vende një jetë edhe si festa e madhe e Bayramit. Pra, në Iran dhe tek ne për shembull është përdoret fjala për Kurban Bayram. Fjala kurban ka pra kuptimin e afërsisë me Zotin, të afrohemi te Zoti. Afrimi te Zoti nuk kupton që ti, do të thotë si njeri, të kesh në mendje që çdo herë je i mbikëqyrur nga një fuqi absolute dhe të jetosh brenda parametrave njerëzor. Të jetosh në kuptimin e plotë të fjalës njeri, insan, të mos bësh keq askujt, të jesh i dashur dhe i afërt me familje, me rrethin, me shoqërinë, të jesh i dobishëm, do thotë, me të gjithë njerëzit të cilët jeton dhe bashkëjeton me ta, dhe shoqërinë dhe vendin përgjithësi. Pra të jesh human, të jesh solidar, të jesh i dashur, të jesh ndihmës e atyre që kanë nevojë, sepse njerëzit në përgjithësi nuk ka thuajse shoqërinë e botë e cila është e pastër ose në një farë forme që nuk ka nevojë një grup i njerëzish në mesin e tyre që të shtrihet dora, që të shtrihet dora së realitetit. Në fakt, kjo është një prej festave e cila na nxiton ose na nxit në një farë forme për me ndihmu ose për me qenë solidar. Por ne jemi të kërkuar që gjithmonë të jemi solidar, jo vetëm gjatë festës. Jo të presim për shembull vetëm festën e Kurban Bayramit, ose të presim për shembull festën e Fitr Bayramit, siç ndodh për shembull gjatë përfundimit të muajit Ramazanit. Çfarë frikë ndaj Zotit mund të kenë, për shembull, një shoqëri që vuan nga korrupsioni? Një shoqëri që vuan nga, po e quaj kështu, që ka probleme serioze me krimin e organizuar, me krimin që ndodh në secilin anë. Tash nuk dua të jap nxjerrim
krejt negativ, por gjithsesi ju jeni i vetëdijshëm se këto janë zhvillime që po ndodhin në këtë vend. Mos respekti ndaj familjes, ndaj miqve, ndaj gjithë atyre. Këto janë dukuri të cilat i sheh në përditshmëri, zoti Hamiti. Po, definitivisht, shqyqoni, këtu deshta me lidhë dhe atë filozofinë e besimit, pse duhet njeri të besojnë Zotin, sepse nëse ti beson Zotin, të beson në ditën e ringjalljes, dhe beson se ti do t'i japsh llogari për punët e tua të cilat i ke bërë në këtë botë, edhe kur nuk kanë pa të tjerët, edhe kur nuk ka pa ligji, normalisht që ajo do të është një mbështetje e fortë, ajo është një bazament i cili të mban ty që ti jesh punëtor i mirë, që jesh i drejtë në punën të cilën punon të punosh saktësisht edhe kur nuk shet dikush tjetër. Por në shoqëri normalisht që nuk ka as besimin në Zot, edhe ligji nuk funksionon, normalisht që nuk janë edhe njerëz të tjerë, edhe shoqëri të tjera. Mira, mund të ketë njerëz të mirë. Edhe shoqëri të tjera në botë, nuk janë diçka që janë të jashtëzakonshme nga ne. Mirë po, në fundit e kanë ligjin të cilin zbatojnë ose i friksohen. Për shembull, nëse dikush gjuhen ose hedh në rrugë ndonjë betorin, ai sanksionohet përmes ligjit. Kur sanksionohet përmes ligjit një herë, dy herë dhe pastaj të tjerë nuk e gjuajnë asnjëherë. Kjo është ajo forma e cila i mban dhe i rregullon shoqëritë. Një ndërhyrje. Mirë po, besimin e Zot normalisht kur s'ka as ligj, edhe kur s'beson Zotin, ai bën gjitha. Sepse para ti është ajo ndjenja që unë të arrij majën ose qëllimin duke mos arsyetuar metodën, apo kupton? Dhe kështu ka ndodhur makiavelisht. Dhe kështu ka ndodhur qëllimi arsyeton metodën ose mënyrën. Kështu ka ndodhur edhe në shoqëri tjera, jo vetëm tek ne. Pra nuk kemi ne në fenomen do të që jemi diçka sua generis, nuk jemi ne, po do të mungon ajo edukata, mungon frika, do të thotë edhe nga Zoti, po edhe nga ligji. Cili është ligji për besimtarët? Cili duhet të jetë ligji për besimtarët në Kosovë, për arsye se këtu shohim shpesh herë interpretime të ndryshme, sidomos edhe nga predikuesit fetar, cilët e zëvendësojnë shpesh herë në mendjen, por edhe në veprimet e tyre, sheriatin me atë çfarë përfaqëson si ligj për qytetarët e Kosovës, duke ditur rregullimin shtetëror që e kemi. Vetë shoqëritë muslimane ose islame nuk kanë një zbatim përpikt të sheriatit. Asnjë shoqëri në botë nuk ka një zbatim përpikt të sheriatit. Kështu që kur atje nuk është arritur që sheriati të praktikohet, të zbatohet, atëherë s'kemi nevojë asnjë që ta provojmë. Por me rëndësi është po përsëris edhe një herë që njeriu të ketë ndjenjen e besimit në Zot. Të ketë ndjenjen se ai kudo që është ose ajo është i mbikëqyrur nga Zoti. Nëse ne mbështetemi në Kur'an, të cilin e kemi urdhër e fyes në muslimanët si muslimanë, do të thotë këtu e kudo, atëherë njëri prej ajeteve ose citateve kuranore thotë se ne kemi zbrit atë që juve t'ju nxirrim nga errësira në dritë. Prandaj, çdo veprim i cili e nxjerr shoqërinë, individin, grupin apo shoqërinë nga errësira duhet veprohet, pa marrë parasysh çfarëdo mënyre, çfarëdo forme, apo përmes edukimit, apo përmes ligjit civil, ose përmes metodave tjera të cilat shoqërinë e çojnë në binar të drejtë dhe krijojnë një mbarvajtje të shëndosh të shoqërisë dhe një progresitet dhe një avancim të saj. Para se të flasim edhe më tutje për rregullimin shoqëror, do dua ta përfshi patjetër një numër i konsiderueshëm i haxhilerëve. Janë nisur dhe në fakt kanë kryer obligime dhe rritet e haxhit, që është një nga shtyllat në fakt obligative të një besimtari. Cila është ndërlidhja në fakt ndërmjet haxhit dhe kësaj feste, po e quaj kështu Kurban Bajrami? Kurban Bajrami fakt fillon me ditën kur haxhin e dalin në luginën e Arafatit, është dita e 9 e muajit Dhulhijhes sipas kalendarit hënor, që quhet kalendari lunar. Edhe vazhdon 3 ditë, sipas disa dietarëve deri në 4 ditë në fakt, duke u festuar. Është një ndërlidhje interesante, sidomos Arafati, për faktin se në këtë vend të bohen njerëzit e të gjitha kombeve, të gjitha racave, të gjitha etnive. Nuk ka dallimi i pasur nga i varfër, të gjithë përsëritën e refrenin e njohur të besimit monoteist,
nuk ka zot tjetër përveç Allahut, përveç Zotit një i cili na ka kriju neve të gjithëve. Pra të gjithë janë të barabartë, të gjithë kanë një shkallë para Zotit. Në fakt, ashtu siç jemi kriju, ashtu edhe do të kthehemi tek ai të barabartë. Pra ka atë simbolikën e vet normalisht sepse krahas anës shpirtërore, haxhinit ose prej haxhinit ose pelegrinëve kërkohet që edhe aspektin humanitar të aktivizojnë duke thërrur kurban, sepse një pjesë e tyre thërrin dhe kurban, dhe atë pjesë të mishit normalisht që është shpërndajnë në pjesë të varfa. Tek ata që kanë nevojë, po. Pjesë të varfa. Tashti ka mundësi të prezervimit të mishit përmes frigoriferëve të cilin e dërgojnë pastaj në vendet e varfra të Afrikës ose vendet tjera të Azisë. E përmendet më herët edukatën fetare, këtu nuk është që nuk ka patur një debat për një gjë të tillë dhe do dua të flas dhe sot në këtë intervistë me juve, profesor i nderuar, fakt edukata fetare është përmendur shpesh herë si një opsion i mundshëm për të vutur në institucionet arsimore publike. Po flas, dhe kjo ka zgjuar jo rrallë herë një debat të madh në shoqërinë kosovare, ju me siguri i keni ndjekur ato debate. Mendoni se është një opsion i mirë duke ditur që po që kështu në vendet në rajon, në vendet fshinje, ka modelet të tilla ku është instaluar po që kështu edukata fetare, ose ka reperkusione negative në shoqërinë tonë duke ditur ndjesinë, por edhe diversitetin fetar që e kemi në vend, por edhe etnik. Po, mendoj se edukata fetare e cila rregullohet përmes një kurikule, përmes një komisioni, përmes një grupi të ekspertëve, të cilët do të kishin parasysh edhe rrethanat tona shoqërore, do të kishin parasysh edhe ambientin tonë ku ne jetojmë, edhe pozitën tonë të gjeografike, gjeopolitike, nuk do të ishte negative. Mendoj se çdo edukim i mirëfillt, pse mos dinë fëmijët tanë për fe, pse mos dinë fëmijët tanë për historinë e feve tjera, pse mos dinë fëmijët tanë për mënyrën dhe formën se si pjesëtarët e komitetet e tjera, të cilat bashkëjetojnë me ta i lutën Zotit. Është një lloj pasurie, është një kulturë, për shembull, tash format dhe mënyrat se si do të rregullohej kjo, se si do të përgatitej ky plan program, është çështje e ekspertëve. Por s'mundesh me thënë se një edukat e mirëfillt, e bazuar mbi metodologjinë pedagogjike të mirëfillt është e dëmshme. S'mundesh me thënë asesi në asnjë formë, asnjë mënyrë. Është përmendur shpesh se është një rrezik ndaj formës ndërtimit shtetëror, rrezik ndaj laicitetit shoqëror që është këtu. Nuk mundet, forma dhe mënyrat e cilat praktikohen perëndim të kim mësim për fenë, mësim nga feja, mësim për kulturën e feve dhe historikun e feve. Tash varet krejt se çfarë modeli do të zgjedhej. Kjo do të ishte një çështje e cila do të takonte ose do duhet të takonte njerëzve ekspert të kësaj fushë, të marrin modele të vendeve të tjera. Ka modele të mira shembull? Po ka në Norvegji, ka në Gjermani, ka në Austri. Nuk e di, është Shqipëria pa të marrë një iniciativë, s'di deri ku ka mbetur pezo si duket, por ata donin ta provonin me një pilot program si duket në një shkollë, që ta provojnë se si do të dukej, si do të funksionante dhe si do të kishte sukses, por s'kam dëgjuar që kanë vazhduar. Po nuk keni që të shpejtohet? Jo, nuk. Që nëse nuk përgatitet diçka mirë nuk ke nevojë, normalisht që nuk është e nevojshme që të shkojmë me hapa të ngutshëm duke mos përgatitur diçka që është mirë. Nëse një gjë e tillë nuk ekziston, atëherë ekzistojnë nga ana tjetër tani më lajmi e ka marrë, po e quaj kështu, e ka marrë dimensionin tjetër duke ditur fuqizimin e rrjeteve sociale, natyrisht medjeve online dhe komunikimin që e bëjnë shembull hoxhallar të ndryshëm. Shpeshherë në secilën ditë ose në secilën 2 ditë sheh ndonjë hoxh që është nga ndonjë vend, nuk po dua të flas me emra. Zoti Hamiti me adresime të ndryshme të interpretimit fetar në kuadër të rregullimit shoqëror. Dhe shpeshherë ka, po e quaj kështu, thirrje që nxisin debat, ndonjëherë ka edhe që nxisin urrëtie, gjithsesi ka edhe thirrje bizare, po aq sa ka thirrje në rregull, do të thotë për shoqërinë në vend. Si shihni këtë komunikim, po e quaj kështu, të hoxhallarëve në raport me besimtarët ose me opinionin publik në të shpeshtën e rasteve?
Po për atë do të ishte shumë rëndësi që të ishte diçka institucionale sa i përket edukimin. Në që të mos ja lëm të tjerë që ata t'i marrin në dorë, duke mos pasur këta asë një njohuri të paraprake për shembull për fenë. Zakonisht këta kanë ra prej e këtyre devijimeve të cilat janë përdorur në emër të feve. Në Kosovë, po edhe në Shqipëri dhe në Ballkan përgjithësi, mbas rënies së sistemit komunist, ka qenë një dënësi e madhe NGO-ve ose organizatave jo qeveritare, por edhe njerëzve tanë, të cilët me një farë forme në mënyrë euforike, duke mos bërë dallimin mes kulturës dhe fesë, janë munduar që modelet e atyre vende ku ata kanë studiu, që t'i praktikojnë edhe tek ne. Ata nuk kanë qenë në gjendje të bojnë dallimin mes kulturës dhe fesë, ose islamit për shembull. Këto këtë rast është islami. Sepse kemi edhe për sekte tjera fetare kemi prezencë të tyre, por flas për islamin. Nuk kanë qenë në gjendje të bojnë dallimin mes kulturës dhe islamit si fe, edhe Koranit si Koran si libër të shenjtë. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ato modele janë munduar që të aprovohen të ne ose të praktikohen të ne, dhe këtu jo që kanë bërë mirë, por kanë shkaktuar në disa aspekte probleme dhe turbullira. Shto këtu edhe brishtësinë e komuniteteve muslimane, fetare, të cilat nuk kanë qenë azhure, nuk kanë qenë të vetëdijshme për rrezikun e mëvonshëm që mund të shkaktojnë ligjërimet e pakontrolluara. Po është rast vetëm Kosova, apo është rast që po ndodh në secilën pjesë të botës ku po qështu bashkësitë fetare nuk mund t'i kontrollojnë fakt imamët ose thirrjet e tyre? Në përgjithësi, por edhe tek ne, na po flasim për këto, por edhe tek ne do të thënë nuk kemi përjashtuar për këtij fenomeni. Kështu këtu pastaj edhe rrjetet sociale të cilat ja kanë mundsuar atyre që të plasojnë mendimet dhe qëndrimet e tyre pa kontrolluara, pa recenzura, pa redaktuara. Kështu që njerëzit që nuk kanë pas kur farë njohuri në fe, kur kanë dëgjuar një pris se po i flet në emër të fesë, ata nuk kanë qenë të vetëdijshëm ose nuk kanë qenë në gjendje në shkallë të tillë të intelektualitetit ose të dijes që të bojnë për shembull dallimin cili është më i mirë, cili është më i keq. Ju keni dëgjuar me siguri shumë interpretime, ka pasur shumë interpretime që ka zgjuar debat, shembull për figurat historike, debat për identitetin e shqiptarëve, identitetin e të tjerëve, debat për atë se çfarë është mirë të bëhet e çfarë s'është mirë të bëhet. Në fakt, cila është detyra e hoxhës? A është detyra e hoxhës të flet për figurat historike ose për identitetin shtetëror, identitetin kombëtar, ose për drejtimin e partneritetit mundshëm të kombit ose të shtetit? Gjitha këto, a është detyrë e hoxhës të futet ose të ndërhyj në një debat? Për shembull, keni parë shpesh herë raste, po besoj. Po, kam pasur raste të ndëgjoj raste të tilla, po shoqëri, prisi fetar është pjesë e shoqërisë, nuk është jashtë shoqërisë, a jeton mesin e një shoqërie ku atë dhe vepron. Por sigurisht se unë do t'i këshilloja dhe do t'i porosisja të gjithë shokët e mi, të gjithë prisit fetar, edhe të komunitetet e tjera, jo vetëm komunitetit musliman, që të merren me besimtarët e vetë, të merren me xhamit ose me kishat ku ata veprojnë, dhe të mos shkaktojnë në emër të deklarimeve të tyre fetare, të shkaktojnë buti dhe përçarjen në mesin e qytetarëve dhe besimtarëve. Sepse pikë e parë e një prisi fetar është që njerëzit të edukoj në aspektin shpirtëror dhe t'i lidh ata me Zotin. Normalisht që kur është çështje kombëtare dhe prisit fetar kanë qenë krijatar të shumë rasteve, sepse janë, thashë edhe një herë, pjesë e shoqërisë, nuk mundemi ne që të rrim anash kur shoqëria ka nevojë për një këshill ose për një ndikim tonin. Por çështjet unë kam përsëritur dhe po përsëris edhe një herë, çështjet madhore të cilat janë me konsenzus të historianëve, nuk duhet për çështjet madhore kombëtare kanë fjalën, nuk duhet të jenë pjesë e prisve fetar të sotëm ose të nesërmë dhe përmes deklaratave të tyre shkaktojnë huti. Le t'ia lëm atyre historianëve, le t'ia lëm pedagogëve ose atyre njerëzve që janë marrën të kaluarën dhe merren edhe sot, që ata të sillin një vendim se kush ka qenë kombëtar, kush nuk ka qenë kombëtar, cili ka dhënë kontributin në drejtim të
shqiptarisë dhe kush nuk e ka dhënë, është çështje historike, është çështje akademike, është çështje akademisë, pra nuk është çështje e jonë sepse ne nuk jemi studiues të historisë, edhe pse historia na intereson. Po, absolutisht. Por nuk jemi ekspert, nuk jena ne si Neol Malcolm, për shembull, ose si për shembull që ka qenë këtu ky profesori i njohur, po Oliver Schmidt ose të tjerë, po edhe tonë për shembull që është frashë këta të tjerë. Po, siç ka të tjerë, po ju thoni se ata nuk duhet ose nuk duhet përfshihen në këtë debat, sepse shpesh herë kemi parë që këto debate kanë devijuar. Zoti Hamiti dhe kanë shkaktuar kështu edhe përplasje tash pra ndërmjet njerëzve me pikpamje të ndryshme, qoftë edhe ndërreligioze. Dhe kësaj pak a shumë në opinion publik është shfaqur ideja se nuk është bash tolerante kjo shoqëri e jonë kur flasim për dallimet religjioze. Edhe pse me tolerancën fetare shpesh herë shqiptarët gjithandaj nëpër botë ose me mirë kuptimin fetar ose me komunikimin ndërfetar janë krenuar. Që një pris fetare cili përdor audiencën e vetë në shërbim ose në dëmtim të unitetit kombëtar, ai nuk është shërbim Zotit. Nuk është shërbim Zotit? Jo. Nuk mund të qenë shërbim Zotit, sepse Zoti kërkon unitet, kërkon bashkim. Ne kemi... Qoftë edhe ndër religioneve? Ne kemi elemente tonat përbashkëta që na lidhin. Kush na lidh? Na lidh vendi, dheu, gjuha, kultura. Ne nuk mundemi me thënë për shembull se një person është kështu ose kështu pse nuk i takon besimit tonë, edhe tash në emën të fesë të së tij të shajmë ose të fyjmë pjesën e kombit ose trungut tonë ose ata të na fyjnë neve. E jona është që ne të gjithë bashkarisht punojmë në interes. Nuk na duhet ne feja kur ne nuk e kemi vendin e sigurt, kur ne nuk kemi rahati, kur ne nuk kemi siguri, kur ne nuk kemi avancim. Kur s'kemi mirëqenie. Kur nuk kemi mirëqenie, kur nuk kemi zhvillim të ekonomisë, kur kemi do të korrupsion, çfarë na duhet ne kur ne do të kontribuojmë këtë drejtim. Pra ne duhet kontribuojmë në bashkim, në unitet, në fuqi, të ndihmojmë atyre të cilët e çojnë përpara vendin, e jo të bëhemi shkaktar ose të bëhemi pjesë në një agjende të huaj e cila mund të ketë ndikim direkt apo indirekt të këta njerëz ose të njerëz të caktuar, që të futet një lloj përçarjes o tje në mesin e besimtarëve ose qytetarëve shqiptar në emër të fesë. Ka pasur edhe rastet lajmet të mira kur flasim ose kur nxjerrin në sipërfaqe mirë kuptimin vetar, rasti i Shkodrës, shembull, që ishte pak vite më parë nëse nuk gaboj, jo shumë kohë më parë kur flasim për komunikimin ndërmjet muslimanëve e katolikëve. Vetëm një person naiv, vetëm një njeri i paedukuar, vetëm një njeri i cili nuk e ka kuptuar mirë konceptin e besimit Zot është kundër tjetrit. Pa marrë parasysh kush do që tjetaj. Dhe ju i shuani vëllezër edhe ata cilët janë të religioneve tjera? Gjithsesi njerëzia është e krijuar ose ka një gjenezë ademike që kam quajtur edhe që quaj, në fakt se quaj unë, po kjo është që boron nga librat e shenjta të gjitha, edhe tek hebrejët, edhe tek krishterët, edhe tek muslimanët, të gjithë besojnë se njerëzit kanë një gjenezë ademike, kanë një burim, edhe ajo është Ademi dhe Hava, ata e quajnë Adam dhe Eva. Pra ne kemi një burim, kemi një gjenezë. Përkatësia fetare nuk duhet na bëjnë neve dhe të kundërt që ne ta urrejmë dikën. Nëse ne e shohim që dikush nuk është në rregull, atëherë duhet ta trajtojmë në formë pacientit, në formën më të mirë të mundshme. Zaten edhe me librat e shenjtë të Kuranit ne jemi të urdhëruar që njerëzit të trajtojnë në formën më të butë. Edhe kur thrasin me urtësi, me butësi, jo të jemi të vrarë. Vrarësia është vrarësia, lufta, urrejtja ndaj tjetrit që nuk beson si na, po them edhe njerë, po përsëris buron prej një njeri që është naiv, që është i paditur, që nuk e ka kuptuar mirë konceptin e besimit në Zot. Dhe kjo vrasësi që e përmendni ju, këto luftra ka ndodhur dhe po ndodhin ende, në fakt, në lindjen e mesme. Shpesher dikush ka gjetur, jo dikush, po e quaj, po shumë kush nga shoqëria jonë, qoftë nga Kosova ose në vende tjera, kanë gjetur lindja e mesme, akademitë fetare të lindjes së mesme kanë dështuar dhe po dështojnë në interpretimin e fesë islame.
Ka interpretime ndryshme të islamit. Po, për ata po du me thonë, është njëri prej sociologëve shumë të njohur që e quajnë Kubejsi, jeton tani në Dubai. Ai i porosit të gjithë besimtarët musliman kudo që janë në botë që të mos i pasojnë format dhe mënyrat e interpretimit të fesë që kanë interpretuar ata deri më tani. Sepse si sot ai ne kemi krijuar thotë përçare, kemi krijuar llavrasje, po e vrojmë njëri tjetrin, po shkatërrojmë ura ndërlidhse mes neve. Prandaj neve na duhet edhe 100 vjet që të largojmë këto ndasi dhe këto sekte dhe këto përçare që kemi shkaktuar vetë në emër të interpretimit, jo në emër të islamit, po në emër të interpretimit të islamit. Kush është më i përafërt në interpretimin e duhur? Unë mendoj, jo që mendoj, po besoj fuqishëm që bota islame përgjithësi ka nevojë për reforma të thella në formën dhe mënyrën e interpretimit të fesë islame. E gjithë bota islame? E gjithë bota islame. Në gjithë interpretimet e ndryshme, qoftë edhe ajo, për shembull, interpretimi i Turqisë që është ndryshe nga ai i Egjiptit, nëse nuk gaboj, ose në vende të tjera. Duhet të rishikohen të gjitha mendimet, qëndrimet e hershme, të cilat nuk janë kompatibile me kohën se ne jetojmë. A e lejon Islami një gjë të tillë? Mendimi s'është ndërhyrje në një dogmë. Jo, ne nuk po thojmë ta sqarojmë se munden dikush me keq kuptu. Unë nuk po them të bëhet reform Kur'ani ose teksti i Kur'anit ose fjala e pejgamberit, po të bëhet reform ose të reformohet mendimi mbi tekstin e Kuranit. Sepse mendimi i njerëzve mbi tekstin e Kuranit ose mbi hadithin nuk është i shejt, nuk është sakra. Nuk është i shejt. Mendimet e njerëzve të cilat janë dhënë mbi tekstin e shejt janë relevante, janë të sakta dhe janë jo të sakta. Kanë mujt me qenë shumë të fuqishme në kohën kur ato janë nxirr ose janë dhënë për opinionin, por sot duhet të modifikohen. Prandaj po them se bota islame ka nevojë për një reformë të thellë të mendimit dhe interpretimit të fesë islame. Islami tradicional që ju e keni përmendur shpeshherë në komunikimin mediatik, dhe këtu po flas për shumë vite rresht. Zoti Hamiti më herët gjente kritikues të ashpër, sidomos në raportin me juve. Dhe periudhës së fundit kohore po e shoh më shpesh në diskursin e prizve për që ishtë të bashkësisë islame të Kosovës, por edhe të hoxhallarëve ose të imamëve, dietarëve të ndryshëm, profesorëve të ndryshëm. Si mbet puna e këtij islami tradicional? A ka islam tradicional ose s'ka islam tradicional? Po mirë që kanë ardhur prapa vonë, ma mirë vonë se hiç. Është e vërtetë se në vitin 2008 unë pa ta dalë publikisht, pa ta thënë se nuk kemi nevojë për forma dhe mënyra të interpretimit dhe modeleve të huaja në vendin tonë. Ne jemi vetë këtu, jetojmë këtu, jemi autokton, kemi formën dhe mënyrën e qasjes tonë, kemi studiu dhe dim se si të shpjegojmë fenë në mesin tonë. Ky ka qenë qëndrimi im. Islami tradicional është e vërtetë shumë atë që thua se nuk ka krishterizëm tjetër, është një krishterizëm, nuk ka edhe hebreizëm tjetër, është një hebreizëm, edhe islami është një, është shumë e vërtetë, këtu kërkush nuk diskuton dhe nuk ka kur farë dyshimin e këtë, por ka forma dhe mënyra qasje të interpretimit. Islami tradicional, unë e kam shpjegu edhe kështu ma gjërësisht, çfarë ne kupton tek ne, një formë e drejtë e interpretimit të fesë e cila i bashkon vetë komunitetin musliman. Nuk shkakton përçarje në mesin e vetë komunitetin musliman, është ofruese me vetë komunitetin musliman, nuk shkakton përçarje dhe uti, dhe të njëjtën kohë është tolerante dhe bashkjetuese me komunitetet tjera fetare me të cilat kemi bashkjetuar shekuj me radhë. Pra një formë e veçantë e interpretimit sipas vendit dhe pozitës ku ne jetojmë. Sepse nuk mundem me folë për shembull me formën e ligjërimit siç ligjëron një fetar në Indi, ose në Pakistan, ose në Afganistan, ose në Indonezi, ose kudo në botë, pra, ne kemi formën tonë të qasjes tonë. Duke mos dalur nga parimet bazë të fesë. Për ta përmbyllur këtë intervistë, zoti Hamiti, profesor i nderuar, duhet ju pyes edhe për një projekt i madh që ka shkaktuar përsëri debat, është xhamia e Prishtinës, fakt xhamia e madhe e Prishtinës, lokacioni dhe modelet të debatuara, qoftë edhe tek shoqëria civile, që kërkonin pak a shumë një ridizajnim
kur flasim për formën arkitektonike të kësaj, por shkoi një kohë e gjatë, fillimisht nuk u ndërtua. Problemi pastaj ishte edhe tek ideja e prejardhjes së financimit, edhe aty është debatuar goxha shumë, si e shehni gjithë problematikën, po çoj kështu ta rrumbullakoni të xhamisë madhe. Po mendoj se është të zgjatur kjo çështje, si çështje. Fajet sigurisht se janë nga dy palët, edhe nga vetë krerët e institucionit që ne i takojmë, që cilët nuk kanë qenë azhur dhe nuk ka qenë praktik, sa i përket praktik në kuptimin e përmbushjes së kushteve urbanistike, si që i kërkon komuna. Shto këtu edhe çështjen tjetër e mungesën e mjeteve financiare, që cilat nuk kanë qenë një kohë gjatë të gatshme. Tani thuhet se janë të gatshme, në fakt janë premtime, sepse të gatshme nuk janë, po janë premtime nga vende tjera të cilat do ta ndihmojnë. Dianeti, po. Por nuk po më pëlqen për shembull acarimet ose gjuha ose diskursi që po krijohet edhe përmes rrjeteve sociale, edhe përmes mediave, kur është puna edhe xhamis, kur është puna edhe kishës, ku njerëzit shahen mes veti, fyhen mes veti. Shiqani, nuk duhet shikuar as xhamin, as kishën si një objekt i cili ndërtohet për inati, por si nevojë. Edhe normalisht, as kisha, as xhamia nuk do të ndërtohet aty ku nuk ka nevojë. Por nëse shihet, nëse qytetarët, nëse bashkësia, nëse fshati, nëse lagja, e shef që është e arsyeshme të ndërtohet një xhami ose një kishë, duhet shikuar si kult fetar, e jo si diçka që po ndërtohet për inati, edhe tash me dalë edhe me thonë, ja, shikjo kisha, ja, shikjo xhamia. Pra, por, unë e di që në perëndim nuk e di tek ne tani, se përpara nuk ka qenë, ndoshta siç është sot, por e di që duhet të kenë disa norma dhe rregulla për ndërtimin e një kulti fetar, kudo. Të shihet se sa është e nevojshme, jo të ndërtohet dikun ku nuk është e nevojshme. A është e nevojshme në Prishtinë? Po gjithsesi, Prishtinë ka qenë dhe është e nevojshme ndërtohet të ketë një qendër e cila i bashkon besimtarët në festat e mëdha, siç është Bajrami, siç është dita e Xhuma, pra që në mënyrë komode të falen dhe në mënyrë të qetë të lutën Zotit. Sepse shihni si ka një numër të madh se të falen edhe për. E përmbyll këtë intervistë, Meka e shqiptarëve është Brukseli, kështu e pa të thënë dikur? Jo, s'kom thonë në ashtu, sepse nuk kom thonë Meka është, do të të, unë kom thonë kështu, në fakt që kom thonë, po ajo është një gjë që shihet dhe që është realitet. Qendra jonë politike është Brukseli, lindja jonë shpirtore është lindja e mesme, por nuk është vetëm për ne muslimanët, është edhe për krishterët edhe për hebrejët, lindja e mesme është burim do të të i feve. Ana shpirtore, po orientimi jonë, i rregullimi të jetës është i orientuar ka Brukseli dhe ka Washingtoni. Dhe ka Washingtoni. Profesor, faleminderit shumë që ishe sot me mua në Info Magazin, urime edhe një herë festën. Ju lutem, faleminderit. Dhe me këtë e përmbyll edicionin e sotëm të Info Magazin e zonë e Zotri. Mirëmbëngjes.